Kështu vishë çdo ditë para se të hyjë brenda spitalit të vushtrisë për të vizituar babain e tij të infektuar me COVID-19. Hasan Lahu thot se këtë duhet ta bëj paqare për shkak të mungesës së ilaçeve, që janë të domosdoshme për shërimin e familjarit të tij nga sëmundja. Na duhet me ble, të përfshi prej vitamina, vitaminën C, B-kompleks, antibiotikun, triksoparinën për të holen gjaku që është. Për të blerja këtyre medikamenteve për më shumë se 14 ditë i është bërë gati e papërballueshme. Te lashët e njëjta i ka çdo vushtrias që ka familjar të prekur nga virusi e të shtrirë në këtë spital. Vesh para dite, 12 din 16 herë, 17, 12 din 17, 16 e 60 më kam bërë sot. Madje, shumë prej këtyre produkteve medicionali janë pjesë e listës esenciale. Prej ditës parë që kam ardhur, në këto i komplet gjitha barnat që ka shdesh për babën. Gjitha barnat kryesore, që duhet do thot trete fiziologike, ciprofostatin, fraksiparin, vitaminën C, vitaminën B, gjitha për çdo ditë i komplet. Këto gjitha kushtojnë, dikush nuk i ka kushtet, dikush mund vdes për këtë punë. Pavarësisht mungesave të furnizimit në këtë spital, njëra nga banatorët të qytetit të vushtres, thot se nuk i ka rritur çmimet. As nuk i kemi rritur çmimet, jemi banatorë me lirë dhe kemi marrë domethënë çmimet ekuivalente që kanë qenë edhe para pandemisë. Kemi punuar domethënë me çato çmime si kemi ndryshuar kur. Ndërkaq nga menaxhmenti i shërbimit spitalor, i thanë klientit se kjo po ndodh për shkak të shtimit të numrit me të infektuar me koronavirus. Kjo ka bërë që të rriten edhe kërkesat për furnizim me barna e që ka rezultuar jashtë planifikimeve të mëhershme. Disa nga barnat dhe materiali shpenzues që keni cekurve që ekzistojnë në barnatorën e SSKUK-s, por nuk ka pasur kërkesa nga spitali. Por në fillim të javës që po hym, SSKUK do të furnizoj me sasi shtesë të barnave këtë spital, por edhe spitale tjera dhe klinikat. Megjithatë, familjarët bëjnë apel që shteti të ju dalë në ndihmë dhe të mos rrezikojnë të tjerët në përhapjen e infeksionit.